Fundjava e fundit e gushtit, duket se ka zbrasur Kosovën. Me mirë automjete e qytetar, janë nisur që në orët e para të mëngjesit të së shtunës drejt Bregdetit, duke sjell ngarkesë trafiku në segmentin Morin Kukës të rrugës së Kombit. Kolona e mjeteve kaloi më shumë se 6 kilometra. Shumë trafik i ngarkum. Ku është pjesa më e fshirë? Pjesa më e fshirë këtu te Kuksi. Ku fejohet kolon shumë se i lëshëshin, pa problem. Trafik duhet më konë matë kujdeshëm, para se me një sezona duhet më konë regull këtë gjona. Mirë, do të presim. Në po mendoj që shumë keq, po nuk përdi pse. Po nga kej se madhe, rruga e ngusht. Shpresoj. Ishte mirë, pritje mirë, do më thonë, po këtu ke ura, mirë është, përse imë mund të themi mirë. E dim që është do më thonë, trafik i madhë, po dhe njerëzimi normal janë duke shku bukur, pastër, mënyrë të rregullt dhe mendoj që do të shkoni shumë bukur deri në përfundim. Është normale kjo gjë, sepse është duke rregulluar dhe ura, fal Zotit është duke u bë mirë dhe do bëhet edhe më mirë. Shpresojmë që në të ardhmen zënut do të ketë më kështu trafik të madh. Të dhëna zyrtare të policisë kufitare flasin për mbi 40.000 qytetarë të Kosovës që kanë hyrë në vendin tonë përmes Morinës, me të paktën mbi 10.000 automjete të vogla dhe autobus. Përgjatë sezonit, policia kufitare Morinës operon me procedurën e kalimit të kufirit pa kontrole, sipas marrëveshjes së përbashkët ndërqeveritare Kosovë-Shqipëri. Nga Drejtoria Vendore Kufirit dhe Migracionit Kukës janë marrë masa duke shtuar sportele dhe punonjës për të përballuar fluksin e shtuar dhe është bashkëpunuar edhe me policinë e Kosovës dhe deri më tani, sipas policisë kufitare, nuk ka patur probleme.